Qeveria në seancën e djeshme soli vendim që të gjithë operatorët ka të informohen se duhet t'i heqin nga transmitimi media qëtetrore ruse Russia Today dhe Sputnik. Për këtë është dërguar kërkes diri të agjensia e mediave e cila duhet t'i njofton të të gjithë operatorët për këtë vendim. Qeveria i rekomandoj agjensis për shërbime mediatike, audio dhe audio-vizuele të informoj të gjithë operatorët ka blorë të maqenisë verjot që të i priashtojnë kanalet ku si themelues paracitet federata ruse ose persona privat juridik apo fizik me priardhje nga ky shtetë. Por edhe për kunder kësaj, sot operatorët ka vazhduan të i ritransmetojnë programet e këtyre televizionëve ruse. Tentuam të kontaktojmë me disa operator, por pa sukses. Edhe nga ashma kërkuam qëndrim lidhur me atë nëse kam vepruar në përputhje me vendimin. Agencia për mes një shkre se informoj të gjithë operatorët e rjetit publik të komunikimeve elektronike, se në qoftëse me këtë të shkyt nuk pësojnë do një dëm financiar, me njerë të largojnë nga transmitimi këto kanale, sa më shpejt që është e mundur dhe jo më gjatë se 3 dit nga dite e marja së shkresës, ta informojnë agencin për aktivitetet që i ka ndërmarë. Vendimi i këtili qeveriz vjoj pas i bashkimi evropian daloj transmitimin e këtyre kanaleve. Në këto momente duhet të luftojmë kunder dezinformatave që i plasojnë mediat ruse, sepse Putini nuk dëshiron të kontroloj vetëm hapsiren, por edhe trurin e njerëzve, deklaroj shefi i diplomacisë evropiane, Josep Borrell. We Duhet të luftojmë kundër kontrollit shtetëror rus sepse dezinformatat po bëhen te e të mëdha e tani kalojnë në një propagandë të rrezishme ushtarake. Do të ndalojmë që Russia Today dhe Sputnik të transmetohet në BE, sepse janë kampion në manipulim me informacione. Në ndërkohë edhe kanali YouTube bëri me dieze, do të ndërmarë masa kunder këtyre kanaleve në platformën e ti me qka do të kufizoj qasjen dheri të kanali televiziv Russia Today.